Nisë, zënja të pali. Jeni në avion, bi avion, shpëtoni. Ju dhe Luli, Edi dhe Meta. Për para, aty ku bini në avion, ju del një fis kanibalesh. Juve i shojnë gjeni zonje, ishme thoshe, këtë, që këtë nuk do e handë, më thëmë. Por, ja u lënë, juve ndorë të vendosë dhe këtë handë të parin. Këtë do i servirin të parin në pjatë, të hanin kanibalesh. Lulin, Edin, apo Ilirin? Ti marri më rralë. Pa më shësi so nuk bi dakord mas njërin për i tyre, dhe unë jam kundra që të treve. S'kan kanibal, janë kafshat, nuk marrin e zdoj hana ta, nuk ka. Nuk kanë për t'i hangër, as njërin. Unë nuk do doja që t'i hangën as njërin. Por unë e di që të tre kanë aftësi për t'ja dalë për të shpëtu. I pari do shkonë të Luli, naturisht do i premton të që unë do paguj të gjitha përqinjet, qirave të banesave të uja, unë do paguj për fmituj, për t'i rrito, unë do paguj për shkodhen e primve të uja. Me pak fjallë do i bëndë si holandez. Sigur. Pas taj do i thotë do hysh në tramin që i kam bërun, do të qojnë në shpi dhe aty do gjesh shpin me të gjitha bronda. Dhe së bashku me te do japin edhe një laptop. Sigurisht që ato do knaqen, dhe Luli do shpëtoj, sepse... Sepse ka bërë tramin. Sepse këto prëntime bëjmë. I dyti do shkonë të rama, i do i bënte një prëntim të një pipipi e shumë të lëvërtishme dhe pse jo. Ato din të arsytojnë dhe do shpëton të. I treti ka gjënë më serioze, a i do i lezon të kushtetutën dhe aty ato nuk... Ato të falë. Okej. Kështu që të tre do shpëtonin. Kalim një pyetje më shumë.